Vendor dhe a interkomtare ftojmë këtu në studio, Natalia Tahirin. Mirë më gjezi, Natalia. Mirë më gjezi, dhe të të Katrina, mirë së të gjej. Që shjetë sot? Mirë, nuk është kaq. Bravo. Qa ka të rejan nga sportin aji? Kemi pas loj shumë bra, më duket. Po, ka pas disa ndeshje interesante. Deri sa fillemi shumë nalë pak të Superliga e Kosovës në futbol, e cila do të rikthehet me gjiron e 32 në mesjavë. Pa dyshim që derbi kësa jave do të jetë ajë në mes të Balkanit dhe Prishtinës. Skuadra nga Suhareka pra është kampion në fuqi dhe do mundohë të arruaj titullin, e deri sa Prishtina do të luftoj për një vend në garat evropiane. Sa i përka ndeshjeve tjera, jo interesant është dhe Lapi Drita, deri sa ndeshjet e tjera janë Gjilani Dugagjini, Malisheva, Trepqa, 89 dhe Ferizaj Drenica. Pra këto ndeshje do të luhen në mesjavë, ku besoj do na sillen pakat emocionin, sepse nga njëherë, kur po kemi vetëm në vikend, po bëhet pak bajat. Definitivisht, gjatë javë, tani. Po kalonim edhe të një lajm tjetër që vjen nga Superliga, ku skuadra e FC Prishtinës dje ka dalur me një komunikat zyrtare në Facebook, ku ka thënë se gjyqtari Mervan Bejtullahu është i padëshiruar në ndarjen e drejtësisë ndeshjeve të kryeqytetasve. Kjo e gjitha ka ndodhur, madje edhe Ballkanit ka dalur më herët me një komunikat ku Mervani më nuk është gjyqtari ndeshjeve të Ballkanit, derisa dhe Prishtina ka cekur në fakt që ka shumë për t'u ankuar. Mirë po se çfarë të ka ndodhur, ne do t'a zbulojmë pasaj edhe në storje që do t'i shohim. Koha për basketbol, ku tashmë i dim dy finalistët, Trepqa dhe Peja. Mirë po përvec si jam mësuar këta dy finalist, pra për titullin kampion, është mësuar edhe tereni se ku do fillojnë serit e finaleve, pra që janë 5 ndeshje, dhe Mitrovica, do të thotë palestra minatori në Mitrovica, do jetë një koqire e ndeshjes së parë finale. Na zipresim t'i shojmë këto ndeshje, pasi që bësaj do t'jen të zjarta. Sidomos tifozët që shdir me bo atmosferën e jarë zakonshme. Mirë, po prapë së prapë nuk e bësaj që do jetë më e zjartë së ndeshja Prishtina Trepqa, ku jetë dhe rivaliteti tyre, mirë po ishte fati kësaj radhe në anën e Trepqës. Por i këthejmë edhe pak të futboli, mirë po kësaj radhe për kombëtaren e Kosovës në konkurencën e femrave, të cilat kanë mësuar kundërshtarit e tyre në ligën e kombëve. Pra dardane tona do të ndeshën me Macedoninë e Veriut dhe Bulgarinë, këto ndeshë do fillojnë nga shtatori këti viti e ku do përfundojnë në janar të vitit arshëm. Sa i përkat sportin ndërkombëtar, mbrëmë është zhvilluar një nga ndeshjet më interesante në mes të Arsenal dhe Chelsea në kuadër të gjirës së 34 të Premier Ligës. A u zgju Chelsea nga gjumi, Natali? Jo, ende nuk u zgju. Po presim, mos po zgjohet. Arsenali ka arritur pra ta mposh Chelsea në derbin lokal të Londrës me rezultat 3-1, ku Arsenali me këtë fitore është rikthyer te vendi i parë në tabelë, pra është bërë sërish lider. Derisa për Chelsea nuk e di a do ketë më shumë shpresë, sepse si pas disa llogaritjeve, nëse i bën edhe 3 humbje, mund të përfundoj edhe jashtë Premier Ligës dhe të bje një ligë më poshtë. E gjë që... Kush kishtë thonë? Kush kishtë? Mirë, Katrina, për më shumë ne i këshëm djekë të gjitha këto materiale dhe për t'i sharuar edhe publiku më shumë se për çfarë bëhet fjalë.